Riaktivizohen vatrat e zjarrit në masivin pyjor të Darzezës. Zjarri i djeshëm dogji rreth 4 hektarë me bimësi e shkurre në nënkurorën e pyllit me pisha të Darzezës. Flakët që u përhapën me shpejtësi u vunë nën kontroll falë një operacioni të përbashkët të shërbimeve zjarrfikëse të Fierit, Roskovecit, Lushnjës, Patosit, punonjësve të pyjores dhe banorëve të zonës. Ndërsa dy buldozerë të Bashkisë Fier i erdhën në ndihmë situatës kritike për hapjen e korridoreve brenda masivit për të mundësuar hyrjen e mjeteve zjarrfikëse. Gjatë natës, dy mjete zjarrfikëse dhe tre grupe pune qëndruan në gatishmëri në rast të riaktivizimit të vatrave të zjarrit, të cilat të favorizuara nga era po ndizen sërish. Në vendngjarje katër mjete zjarrfikëse po punojnë për neutralizimin e flakëve. Gjithashtu, një vatër tjetër zjarri është ndezur mesditën e sotme në kodrat me ullishte të Zhupanit në Fier, në vendin e quajtur Takadrom. Flakët që janë përhapur me shpejtësi të favorizuara nga era, janë pikasur nga banorët e zonës, që kanë njoftuar menjëherë shërbimet zjarrfikëse. Dy mjete kanë mbërritur menjëherë në vendngjarje, por ndërhyrja është e pamundur për shkak të terrenit të vështirë. Deri tani është djegur një sipërfaqe e konsiderueshme me bimësi, shkurre e ullinj, por fatmirësisht banesat ndodhen larg.